Problematikat me të cilat përballen banorët e zonës së Ishkënetës janë nga më të shumtat, që nga paponësia e të tjera probleme sociale deri tek degradimi infrastrukturor. Ndonse kohët e fundit janë kryer disa investime nga ana e bashkisë në zonën e Ishkënetës, sërish situata në disa territore të kësaj zone mbetet ende shqetësuese ku banorët duhet të përballen çdo ditë me këtë realitet të zymt. Problemi i plehrave është kryesor. Nëse kalojnë 2 ditë nuk kalohet këtu. Dhe më shqetësuesi për këtë popullat, për këtë vend, është ky kanali këtu. Sepse ky është burimi i gjithë të qijave, i mushkonjës, i papastërtis dhe i ujrave të zeza të cilat janë në teren. Infeksioni është i afërt që ne të na godasi kur të dush. Situata bëhet akoma më alarmante, sidomos tashi në këto ditë të nxehtë, apo jo? Në ditë të nxehtë është më keq sepse tani është përhapet gjithçka e keqja përhapet tu. Dhe ne jemi të mendimit që bashkia nuk e ka vujt në zjarë shumë për këtë zonën tonë. Ju e keni ngritur zërin? E kemi ngritur zërin dhe në çdo takim që kemi bërë është bërë problem. Por e vërtetë është kjo që gjenjë është kjo që është sot. Kanali është i parregulluar, si që shikoni. Qarë të themu në ata le të regullojnë, ata e dinë, mos shikojnë vetëm për vete. Unë marë pension 100 euro, a i merë 2 milion, kur është barazia, këtu s'ka barazia, s'ka drejtësi. Taksat na i marin, na i sjellin faturat e ujit, si gjelbrim, si pastrim. Këtu është kanali, ne përbëjmë 17 vjetë që kemi edhe, ne pastrimin, taksat i paguajmë vit për vit, kur neve ja ku jash, rruga e tregon vetë, ambjente i vende. Gjelbrim s'kemi, pastrim nuk kemi, ndryqim s'kemi, plerat ja si që janë aty poshtë, ne taksat i paguajmë. Zona e Ishkënetës e lënë prej vitesh në arrest nga pushteti vendor, mbetet ndër zonat më të pa integruara të Durrësit. Ndonse këtu jeton një komunitet prej rreth 50.000 banorësh të ardhur nga disa qytete të Shqipërisë.